Presidenti i Republikës Ilir Meta dhe Kryeministri Edi Rama ndodhen sot në Vlorë për 109 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Meta dhe Rama kanë marrë pjesë në ceremoninë e ngritjes së flamurit, teksa më pas kanë zhvilluar homazhe dhe kanë vendosur kurora me lule në Monumentin e Pavarësisë. E pranishme ishte dhe kryetarja e kuvendit Lindita Nikova, si dhe drejtues lokal. Disa aktivitete janë parashikuar të mbahen gjatë ditës së sotme me rastin e 28 nëntorit, ditës së flamurit.